kujdesi e sipërmarrja kanë nevojë për mbështetje dhe firmarrje, jo për gjoba të kripura dhe për burg. Të dashur koleg. Duhet të jemi më afër qytetarëve. Përfaqësimi i tyre nuk bëhet duke ardhur një herë në javë këtu në parlament, e herë duke bërë spektakel e disa herë duke heshtur.